Për sa i përket raportere pa kufi, si përmendur pa kufi, raportere pa kufi kanë në 2021 kanë një vlerësim, për sa i përket po të marrë, domethënë, vërtetësinë e tyre. Thonë Greqia është renditur thot poshtë Mongolisë për të drejtat për mediat, për gazetarët. Dhe rendit rastet, vrasjen e gazetarit 52 vjeçar në Athinë tek dera e shtëpisë. Marrë dhe burgosën e gazetarëve të cilët dalin protestat e dhunshme që bën në Athinë, futjen në burg të tyre të jemi rradh. Dhe më radhin rast tjetër kur vet Mitsotakis i thot një gazetari holandez i cili kishte investiguar për vrasjet në det të emigrantëve nga forcat ushtarake greke dhe i thot mbyll gojën ose dil jashtë dhe ky gazetar holandez raporton që morën me nxorën me dhunë nga Greqia komplet. Pra, një vend i BE-s, ky nuk është problem. Ky nuk është nuk bëhet, më thon, nuk ka mohim të drejtave të mediave këtu, nuk ka si problem, ë. Dorsa pra shikon, pra se kam fjalën. Pra, më devijon nga thelbi i bisedës. Jo, thelbi është ky. Pra, nëse ti do marrësh një njerëz, këta mund të jenë qenër mbi qenësh reporterët pa kufi, demokracitë perëndimore. Po ne po them, shoqëri, ata që janë votuar në Shqipëri, jo unë ti që jemi qytetarë të lirë. Kanë matur, i kanë dorzuar çelësat e matjes së vlerave të demokracisë tonë mbi këto institucionet perëndimit. Tani, dhe Kutin mbi këtë ta morën. Kur fole për mediat, mbi Kutin e diversitetit perëndimor dhe thash që nga diversiteti, mediat në Turqi janë më shumë se sa në Angli dhe në Gjermani. Dhe po thash me kritere perëndimore. Ore, po thash pra, në qoftë se ti ke 15 ose 20 ke në Gjermani apo në Britani media ndërkombëtare dhe ke 38 në Turqi kombëtare, për cilave 21 janë opozitare. Tani ç'a diversitet më të madh se do se këtë dish, ç'të them, përveç televizionave. Po shprall, a shprall? Po shprall, okay. Shprall, pra. Okej, okay, rregull, atë shprall këtu un flasim kop. Doja të theksoj se un lind drejt të them që edhe kjo jo është shprall, zot. Për pjesën e medjave, patjetër për pjesën e medjave, ato kanë ndërtuar një teknologji shumë të mirë që mundsojnë të çdo qytetar turk të gjithë televizionet. Edhe televizionet shtetërore nuk kanë një hapësirë shumë të madhe politike. Programe politike, më shumë kanë programe kulturë, po, por janë më shumë, si sta dhe redi, televizionet kombëtare, private, që hapin hapësirë të mëdha dhe kanë emisionet politike, dhe çdo qytetar është i lirë të shikojë çdo televizion, nuk ka se i prevalon ose ti e ja ndalon të emisionet politike të njërit krah për krah tjetër. Po çfarë thua? Pa janë mitet të ngritur e dashur që... Mitet të ngritura. I ushqejmë edhe i frym... Okej, njëri mund të ketë preferencët e veta, mund të ketë... Më thuj përveç Bielorusis, përveç Bielorusis, Rusis, edhe Turqis, që kemë masivisht gazetarë të burgosur. Jo. Nuk kemë asë një vënd tjetër. Nuk kemë asë një vënd tjetër. Jo, nuk kemë masivisht në Turqi e para. Me grushtin e shtetit, si pas të gjithë statistikave, ti mund të quash... që janë shifrat fryra nga perëndimi, por ke 2-3 milion njerëz në Turqi të prekur direkt apo indirekt, thoshte Lëmondi para një jave. Pra, me profesorët që janë heq nga puna... 2-3 milion? Po! Kjo është statistika më... Tani këta janë puçis tani? Kjo është statistika më... E kësi kam një gjurë herë, se kam pa asë në media tjera për endimore. Para një kishe të Lëmondi. Nga Lëmondi unë e pres. Do e dhe një ndërhyrje, kjo s'më takon, po do e të thoja. Nga Lëmondi e pres. Jo, kjo erdo, profesor universitetet. Po si 2-3 milionë mund të beson këtë vetë, më thuaj që e beson këtë bashkë. Zoti Bushati, se kjo është shumë e bukur. Kishim më shumë se 20 vjet që ankohoshin dhe republikanët dhe të gjithë forcat nga disa po, sepse kishin hyrë shumë njerëz me pa drejtë në punë. Dhe kur këto u hoqën nga puna, beson, 75% e gjithë punojësve të administratës u gëzuan shumë. Dhe kjo është lajmi vërtet. Dhe sot edhe pozita dhe opozita e donon atë. Ato njerëz që u hoqën nuk i përkras njerëzit në Turqi, që ta marrim këto të drejtë. Në Turqi sot mbi 85% nuk e përkra atë sistem që hyn në Turqi me të padrejtë dhe bën atë që bën 2016. Megjithatë se u lodha duke përsëritur një refren, nuk jam këtu për të qarë hallet e demokracisë në këtu mund ndahemi, ndoshta keni drejt ju. Është demokraci Turqia. Edhe demokraci qoftë, edhe demokraci qoftë. Po këtu ndryshon historia pastaj. Një demokraci që vjen e shantazhon liderin e një vendi
në parlamentin e këtij vendi dhe institucionet shqiptare sillen konform këtij shantazhi, për mua është problemi vendit tim, jo problemi Turqisë. Shumë pak siç e shantazhon ambasadori amerikan, dhe është vetë që e thonë, e ke denoncuar disa herë. Shumë pak. Shumë pak. Po, pra, ky është debati. Ky është debati. Jo. Atëherë, jo, duke përdorur gjuhën tënde, shantazh, shantazh. Nëse ti e konsideron shantazh atë. Patjetër. Kurse unë e konsideroj një formë presioni për ta hapur dhe demokratizuar shoqërinë shqiptare në procedurat në procedurat e veta. Këtu të rigjem, këtu ke drejt. Do me thënë Erdogani po përpiqet jo, për demokratizoj. Jo, Shëbaja flas, jo, Shëbaja. Flas kur Shëbaja ty të kërkon reformën drejtësi, bën shantazhe, po përdor gjuhën tënde, të bën presione për ndryshimin e për vettingun e tjerë, të bën presione, ta bën për ditë, ë? Këtu është okay sepse është për demokratizimin e vendit. Dhe ky jo, ky është thelbi i debatit. Ky është, unë s'jam dakord as me këtë lloj shantazhi. Por këtë shantazh klasa jon politike nuk është një shantazh okult. E ka marrë për sipër. Ne i kemi futur për reformën drejtësi europianët dhe amerikanët në kushtetut në këti vëndi. Për mua është shkelje me dy këmbët e sovranitetit, por ama, kanë ma, kurse lidhja me Erdoganin është lidhje okulte, nuk është lidhje e hapur. Pse është okulte? Unë jam dakord me një lider në Shqipëri, mund mos më pëlqente mua, po thoshte do e bashkoj Shqipërinë me Turqinë. Mundi, po të fiton të vota bujrum nëse arrin të ta bënte këtë. Pra, ai cënimi ose dorëzimi i sovranitetit që ne na vjen nga Brukseli apo Washingtoni, mund të jetë i diskutueshëm, është i mirë apo i keq. Po është një barë që klasa jon politike e ka marrë dhe votohet për këtë punë. Oh. Kurse lidhja Rama Erdogan dhe shantazhi që Erdogan i bën Ramës, është një lidhje personale dhe okulte.